Në projekt ligjin për rrugët të miratuar në qeverim me 13 vjetor, parashihet që autostradat të bëhen me pagesë. Aktualisht autostradat të gatshme në të cilat mund të filloj pagesa janë dy, Arber Gjaferi dhe Ibrahim Rugova, por taksa do të vlej edhe për autostradat e reja që pritet të përfundojnë në 2 vitet e ardhshme. Ministri i Infrastrukturës Libur Naliu thotë se qytetarët e Kosovës taksat rrugore do t'i paguajnë kur t'i regjistrojnë veturat, ndërsa ata që vinë nga jashtë do t'a bëjnë pagesën në mënyrë elektronike. Po jemi duke menduar një sistem tjetër, të pagesës do të jetë me sistemin ITS, sistem digital, ku veturat kur regjistrohen e paguajnë atë taksën dhe ndërsa veturat që vinë nga jashtë dhe futën dhe sot e të ronë me pagu sikur që është sistemi vinjetës në për vendet e për në shtetet për ndimore. Si pas njozve të komunikacionit dhe atyre të ekonomisë, këto autostrada i plotësojnë kushtet që të bëhen me pagesë, por kërkojnë që çmimi të jetë jashtëshëm. Po kosta ja pagesës mos tjetë si në Shqipëri që është 5 euro së pësë shumë, mirë po të shkoj në proporcion apo në raport me rrugën minimalit. E mirësave për Bëgjitën e Pligës Kosovës, edhe për faktin që edhe shtetit e rejonit si Maqedoni dhe Shqipëri e kanë për njëtë në taksë, ure që taksë tjetë në proporcion me të hyrat e qytetarën dhe të biznesit që mos tjetë të shkanë një taksë shumë nga kushëm. Projekt ligji mes tjera shparashe gjithashtu edhe rehabilitimin e rrugve, ndërtimin e nënkalimeve si dhe lidhjen e autostradave me rrugët lokale.